Kundra ofensiva ukrainase ndaj Rusisë do të jetë e gjatë dhe përgjakshme. Ky është një nga paralajmërimet që ka bërë oficeri më i lartë ushtarak i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Oficeri më i lartë ushtarak i SBA-s, Mark Miley, ka paralajmëruar se kundër ofensiva Ukrainës kundër Rusisë do të jetë e vështirë dhe shumë e përgjakshme. Kryetari i shefave të përbashkët të shtabit tha se nuk ishte i befasuar që përparimi i ushtrisë ukrainase kishte qenë më i ngadalë se sa ishte parashikuar, por shtoi se Ukraina po përparonte në mënyrë të qëndrueshme. Shkon pa ngadalë, por kjo është pjesë e natyrës së luftës, i tha ai një audiencë në klubin kombëtar të shtypit në Washington, sipas transmetuesit publik britanik BBC. Javën e kaluar, presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky e pranoi se ofensiva po bënte përparim të ngadalt. Gjatë takimit të organizuar në Washington më 30 qershor, Miley tha se kundër ofensiva po përparonte në mënyrë të qëndrueshme, duke kaluar qëllimshëm në përfusha shumë të vështira të minuara, 500, 1000 apo 2000 metra në ditë. Lufta në letër dhe lufta e vërtet janë të ndryshme. Në luftën e vërtet, njerëzit e vërtet e vdesin, njerëzit e vërtet janë në ato vija të frontit dhe njerëzit e vërtet janë në ato automjete. Trupat e vërtet po coptohen nga eksplozivet e fort, tha ai. Ushtarët Ukrainas po sulmojnë në përfusha të minuara dhe në llogore, tha ai, duke shtuar se kjo kundëroofensiv është fjalë për fjalë një luftë për jetën e tyre. Ai tha se SBA po i jep Ukrainës ndihmë aq sa është e mundur. Gjenerali Miley është këshilltar kryesor ushtarak i presidentit amerikan, sekretarit amerikan të mbrojtjes dhe këshillit amerikan të sigurisë kombëtare.